Emri i personalitetit të njohur Mojkom Zeqo do të mbaj tashmë parku në lagje me numër 17 në Durrës. Një vendim i marrë për vendosjen e emrit të publicistit, studiuesit të njohur të trashëgimisë kulturore dhe materialeve të popullit shqiptar, njëkohësisht dhe veprimtarit politik, Mojkom Zeqo u bë realitet. Emri i tij është i lidhur jo vetëm me Durrësin, të cilin me veprën e tij të shumanshme ai i dha ndere krenari, por në shkallë kombëtare e ndërkombëtare. Që për i rinisë së hershme deri në ditët e fundit, Mojkom Zeqo ishte i pranishëm në shtypin e shkruar, me mendime dhe me kulturën e tij të gjerë. Ai është autor i 62 librave me poezi, studime arkeologjike për historinë e artit dhe një numër skenarësh për filma. Librat e tij janë përkthyer në shumë gjuhë të botës. Mojkom Zeqo ka dhënë një kontribut të çmuar në fushën e historisë dhe arkeologjisë, duke përfaqësuar me dinjitet vendin tonë në shumë konferenca shkencore ndërkombëtare. Ai ka punuar shumë në drejtim të zbulimit dhe eventit të vlerave 3000 vjeçare të qytetit antik të Durrësit. Në nderim të këtij personaliteti të shquar të kulturës sonë kombëtare, i është vendosur emri parkut në lagje me numër 17 në hyrje të Durrësit, qytetit të tij të lindjes, të cilin ai e deshi dhe i përkushtoi një pjesë të krimtarisë së tij.